kam nevojë që të jem komuniste për të dashur vendin tim. Edhe pse ju keni fituar luftën, edhe pse ju keni fituar zgjedhjet, ju nuk mund t'i persekutoni ata që kanë mendime të ndryshme politike. Ju po më dënoni për idetë mia, unë nuk kërkoj falje, sepse unë nuk kam bërë asnjë faj. Kjo fotografi e vjetër e vitit 1946 mban të fiksuar ndoshta një nga momentet më sfiduese ndaj komunizmit. Vajza në foto quhej Musine Kokalari, ishte vetëm 28 vjeçe. Gjendej në sallën e gjyqit komunist, ku do të vendosej për pjesën e mbetur të jetës. Mund të vendosej edhe për vdekje me pushkatim, edhe burg për jetë. Për habi, për kundër të gjitha situatave të ngjashme të njohura, e gjithë qenia e saj, flet e thot se nuk e njeh frikën. Por cila ishte kjo femër? Përse kishte mbritur e pandehur në gjyq? Çfarë llogarish kishte me komunistët shqiptar? Si e përplas jeta të një historie të tillë? Pse duhej që një nga imazhet më sfidues ndaj komunizmit të realizohej pikërisht prej saj? E rritur në kohën e mbretërisë, për para se të merrej me politikë dhe të përplasej me komunistët, Musine Kokalari ishte një qenie njerëzore që merrej vetëm me libra. Ishte diplomuar me rezultatet larta për letërsi në Universitetin e Romës dhe deri në vitin 1944 kishte arritur të publikonte disa libra me krijimet e saj, duke shënuar emrin me dinjitet në listën e femrave të para shkrimtare. Musineja ishte përkushtuar politikës rreth vitit 1942, kur, si pas familjarve, në kontakt me juristin e njohur, Skënder Muço, ideojnë dhe projektojnë krijimin e Partisë Social-Demokrate. Shqipëria ishte pushtuar nga Italia fashiste qysh në vitin 1939, por se terreni ishte i lëvizshëm. Zhvillimet të papritura dhe kohrat shkonin dhe ndronin vrullshëm. Mike Amerikanve dhe Britanikve, Skënder Muçua merret peng dhe vritet nga pushtuesit Gjerman. Ballistët dhe monarkistët mbeten në bisht të rezistencës antifashiste, ndërkohë që në pushtet ja behin komunistët. Në sfond, lufta e dytë botërore po projektonte zhvillime që diktonin, pa i pyetur fare, fatet e popujve të vegjël. Qysh në ditët e para të marrjes së pushtetit nga komunistët, Musine Kokalari bëhet dëshmitare e terrorit. Një terror që e ndjen fort edhe në lëkurën e saj, pasi komunistët i ekzekutojnë dy vëllezër. Por edhe pse dokumentet për fat janë të shumtë, edhe pse ajo vetë mbylli me këtë jetë relativisht vonë, askush nuk e thot dhe askush nuk e di se nga e gjeti Musine Kokalari forcën për të vijuar me programin e saj politik. Sa duket, ajo vetë ishte zemra e organizimit të grupimit social-demokrat, pikërisht në një nga periudhat më të vështira dhe më të paqëndrueshme të politikës në Shqipëri. Ajo vetë kishte hartuar, madje kyna ka mbërritur në original me shkrimdore, edhe programin e Partisë Social-Demokrate. Një program që e nisë me shpjegimin e historisë së hidhur të shqiptarve, por edhe një program që ka si qëllim të vetëm për parimin e shoqërisë shqiptare si pas modelit të shteteve më të zhvilluara të Europës perëndimore.
Rruga e socialdemokracisë nuk është gjë tjetër veç se një rrugë nisur në rilindjen shqiptare, me luftën e pendës që patën suksesin e parë të patriotizmit kombëtar mbi patriotizmin lokal. Të ndjek po atë rrugë me një punë të pareshtur duke bërë prap luftën me pendë për të arritur në suksesin e dytë, në demokratizimin e vendit, riedukimin në masë të popullit dhe në zbërthimin një herë mirë të problemeve shoqërore dhe në zhdukjen e plot të mbeturinave feudale. Ndërsa në pikën e dytë të programit, Musine Kokalari shkruan se reformat dhe zhvillimi i vendit mund të bëhet realitet vetëm pasi të njihen mirë problemet shoqërore të shqiptarëve. Programi është i hollësishëm. Aty lexohen bashk edhe dëshira krejt të sinqerta, edhe idealizmi, por edhe realiteti. Nuk mungojnë të plot edhe disa kapituj për lirinë të shprehurit, lirinë e medias e të tjera. Musine Kokalari dhe partia e saj shfaqen dhe kërkojnë të faktorizohen në fund të nëntorit të vitit 1945, vetëm pak ditë përpara zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme të caktuara më 40 orë. Ishte një nga periudhat më të errëta dhe më të vështira, sidomos për ata shqiptarë që po e kuptonin revanshin e komunistëve. Por pikërisht në këtë kohë të trazuar, pati një lajm shpresdhënës. Qeveritë amerikane dhe britanike deklaruan njohjen e qeverisë së Tiranës, por duke e kushtëzuar me lejimin e partive opozitare. Një kushtëzim që i dha zemër elementit antikomunist shqiptar. Kështu, pak ditë përpara zhvillimit të zgjedhjeve, një bashkësi opozitarësh, antar të tre grupeve, të rezistencës, monarkist dhe socialdemokrat, u dërguan misioneve britanike dhe amerikane në Tiranë një notë dhe një program të përbashkët politik. Gjithçka ishte përpiluar pikërisht nga Musine Kokalari, apo më saktë, versioni i saj ishte aprovuar. Ja se si e niste ajo argumentimin e situatës. Zgjedhjet do të kenë vend për disa ditë, si i cili duket se po i lëpërshtypje se ato do të bëhen të lira, por nuk ka më gabim. Populli shqiptar është terrorizuar dhe si mundet të bëhet ndryshe? Qysh prej një viti ekzekutimet kanë vazhduar në gjithë vendin me kadencën e 20 çdo ditë? Kjo shifër nuk është e egzageruar. Këto gjyqe, me pretekstin se gjykojnë bashkëpunëtorët, kanë proceduar me spastrimin e armiqve të regjimit. Që të ishin sa më bindës në përshkrimin e situatës politike, opozitarët rendisin 15 pyetje, përgjigjet e të cilave nuk bënin gjë tjetër veç se vërtetonin realitetin në mënyrën më të zgjuar. A është e vërtet që në qovë se do të mos kishte ndonjë rrezik të madh me qindra persona nga Tirana do të vinin çdo ditë ndër juve për t'ju paraqitur fytyrën e vërtetë të ngjarjeve dhe të kërkonin ndihmën tuaj? A nuk është e natyrshme që ekziston terrori që numri i ekzekutuarve mbas gjyqeve kalon të 1000 në të gjithë vendin dhe që shumica e tyre me pretekste të ndryshme u zhdukën pasi ishin kundërshtar të regjimit shtypës të sotëm? Matej Mysineja sqaron se si regjimi në kuadër të eliminimit të kriminalëve të luftës po spastron kundërshtarët politik, se nuk ka as pak liri shtypi, se pjesa më e madhe e botimeve i kushtohen leninizmit, konstitutës sovjetike, historisë së Partisë Komuniste, manifestit të tyre e të tjera. Ekspozeja informon misionet se në zonat rurale oratorët po ngjallin sentimente armiqësore ndaj Amerikës dhe Anglisë. Se ndaj atyre që kanë guxuar t'i takojnë misionarët amerikan dhe britanik, janë hapur dosje nga policia politike dhe janë këshilluar që të mos e përsërisin. Se që të vërtetojnë gjendjen reale të popullit, këtë duhet të bënin mirë ta testonin vetë, duke u futur brenda banesave të një numri familjesh modeste qytetare, por pa praninë e autoriteteve. Se njerëzit po mbushin mitingjet nga frika, se reforma agrare është më tepër propagandistike, se pushteti i drejtësisë është i pavarur vetëm për çështje të vogla dhe ordinere, por jo për çështje të mëdha e të tjera. Në fund shkruhet:
Kjo opozit që quan veten të ndriçuar do të ketë programin e saj, reformat thella ekonomike shoqërore dhe në rast të parë, reformën agrare, por reformat të denja, që të mos kenë vetëm karakter demagogjik, ajo do di të vejë në veprim me drejtësi dhe harmoni të klasave kuadrin e ligjeve të respektuara nga të gjithë. Kjo është larg të realizohet në gjendjen e tashme. Njëkohësisht me këtë ekspoze, grupimet opozitare u paraqitën misioneve amerikane dhe britanike një notë si dhe pikat kryesore të programit të tyre politik. Me anë të notës, ata kërkonin shtyrjen e zgjedhjeve, liri të shtypit dhe të propagandës, si dhe mbikëqyrjen e zgjedhjeve nga aleatët, pasi nuk mjaftonte ardhja e korrespondentëve të huaj. Dërsa në programin politik shkruhej, miqësi me shtetet demokratike dhe sidomos me shtetet fqinje. Zgjidhja e problemit të Kosovës me anë të një plebishiti ose si pas konferencës së paqes. Respektimi i të drejtave të pakicave. Qeveri demokratike dhe respektim i të drejtave të njeriut. Zbatimi reformave shoqërore në bazë të traditave. Luftë ndaj çdo elementi fashist e profashist. Të njihej neutraliteti i Shqipërisë nga fuqitë e mëdha. Të mbahej një fuqi armatosur sa për të siguruar qetësinë e brendshme. Misioni amerikan i drejtuar nga Joseph Jacobs e dokumentoi marrjen e notës nga grupi opozitar. Në një letër që Harry Fultz, një nga drejtuesit e këtij misioni, i dërgonte Departamentit Amerikan të Shtetit, më 28 nëntor 1945, thuhej. Sot, më 28 nëntor 1945, morëm komunikim të shkruar nga një grup që e quante e veten Koalicioni Partive Demokratike, element që pretendojnë se janë monarkist, social-demokrat dhe të lëvizjes rezistencës. Nota është nënshkruar nga 15 vet, asnjë nga të cilët figurë e njohur e shoqërisë shqiptare. Si pas kësaj letre, grupi opozitar u ka kërkuar Amerikanve dhe Britanikve të ndërhynë të qeveria për shtyrjen e zgjedhjeve me qëllim që të futen kandidat edhe nga partitë të tjera, por duke kushtëzuar këtë me sigurimin e jetës, të nderit dhe të lirisë së kandidatve, t'ju sigurojë mundësia e shtypjet lirë dhe propagandës, po ashtu si që përdorte edhe fronti, dhe të dërgohej në Shqipëri një komision aleat për mbikëqyrjen e votimeve. Amerikanët pranojnë se i kanë parashtruar letërprurësit që është e vështirë të transmetohet mesazhi dhe të merret një përgjigje kur nga zgjedhjet na ndajnë vetëm 3 ditë. Ndërkohë, në shënimin sqarues për fund letrës, shefi Joseph Jacobs thotë se ai e konsideronte të padëshirueshme marrjen dieni për notën, sidomos në këto orë të fundit, se grupi që po apelonte përfaqësonte vetëm një komunitet të vogël, që duhet i kishte paraqitur kandidatët përpara se notat e njohjes nga aleatët të ishin dorëzuar. Por edhe komisioni britanik, që në këtë kohë drejtohej nga brigadieri Edward Hodgson, lë përshtypje negative me reagimin. Gjatë bisedimit që patëm me majorin engles, të cilit nuk ja di emrin, ai na tha se qeveria ka një motë e ca që është këtu në Tiranë dhe juve nuk keni treguar ndonjë aktivitet të dukshëm. Kur ne e pyetëm se çfarë aktiviteti mund të tregonim, ai tha duke buzëqeshur: "Fjala vjen sikur të kishit vrarë se fullama lëshovën." Ndërkohë, edhe Gjergj Kokoshi, në këtë kohë ministri i arsimit, por mbështetës i lëvizjes opozitare, dëshmohet të ketë marrë kontakt me misionin britanik, por britanikët sërish janë treguar të ftohtë. A i tha se sot pas dite takova të madhin, generalin englez, i cili më tha se e mira është që programin t'ja dorëzojmë qeverisë. Duke listuar në fletë votime vetëm kandidatët e frontit demokratik, komunistët realizojnë fitore totale në zgjedhjet e 2 vjetorit 1945. Ishte një ditë e zezë për demokracinë dhe sidomos për opozitën. Prangat për grupet opozitare që tentuan të futeshin në zgjedhje kërcasin qysh në ditët e para të janarit 1946 dhe vazhduan deri në fund të marsit. U ndaluan rreth 40 vet, nga të cilët 37 kaluan në proces gjyqësor.
Musine Kokalari u arrestua më 23 janar. Por se dokumentet thonë se ajo ishte në ndjekje nga policia politike, kysh nga shtatori i vitit 1945, ndërkohë që në dhjetor të njëjtit vit, ajo ishte ndjekur nga pas 24 orë për 24. Qëndrimi i Musine Kokalarit në gjyq dokumentohet të jetë dinjitoz. Në akt akuzë, ata e quajnë edhe armiket popullit, edhe terroriste e të tjera, por se po të lexosh me hollësi dosjet, duket se në sallën e gjyqit atë femër askush nuk e ka mundur dot. Ndërsa ky ka të ngjarë të jetë dokumentimi i situatës në gjyq, kur fotografi ka fiksuar krenarinë dhe shpërfilljen e Musine Kokalarit. Merret në pyetje e pandehura Musine Kokalari, e cila pas këndimit të akt akuzës tha: "Akuzat që më bëhen nuk i pranoj, për parimet tuaja të drejta janë. Refuzoj të përgjigjem pyetjeve që më bëhen nga ana e gjyqit." Gjithsesi, Musine Kokalari ulet dhe bën me shkrim mbrojtjen e saj. Është një dokument brillant ku ajo argumenton se pse grupi opozitar duhet të kishte një mision. Një mision që si pas saj bashkohej me shpirtin e asaj pjese të popullsisë shqiptare që gjente veten jashtë frontit demokratik. Element jashtë frontit që në një çast kërkon të shkëputet si pjesë e vogël, siç është nga gjithsa e rrethon, duke gjetur një urë kalimi me anën e një korrenti demokratik për të hyrë në gjirin e një familjeje demokratike, për të ndjekur një vit të vazhdueshme politike drejt një uniteti moral të një pakice me shumicën për ekuilibrimin e ideve dhe divergjencave. Duke fabrikuar dëshmitar, prokurori i çështjes Nevzat Haznedari, ndër emrat më të zinjtë të diktaturës, ka tentuar që në proces të implikoj Musine Kokalarin dhe të tjerët, si kur kam pasur lidhje me kundështarët e arratisur të regjimit, apo me ata që vazhdonin të bënin rezistencë maleve. Akuza, që edhe pse të pandehurit i rëzojnë me argumente bindëse, nuk e ndalojnë gjykatën që t'i njohë dhe prej këtu të japë dënime ekstreme. Kështu, vetëm sepse guxuan të nisnin organizimin e një opozite politike, vetëm sepse guxuan të kontaktonin për mbështetje misionet amerikane dhe britanike, Sami Çeribashi, Shaban Balla, Kenan Dibra, Jahid Koka, Hivzi Golja, Ali Kavaja, Mehmet Ali Beshiri, Talat Drini dhe Mahmut Mniku dënohen me vdekje. 5 dënohen me burgim të përjetshëm, 5 të tjerë me 30 vjet burg, 2 me nga 25, ndërsa Musine Kokalari dënohet me 20 vjet. Në dokumentin që e shoqëron, si të ishte një formalitet i rëndomt, shkruhet se dënimi përfundon 2 dekada më vonë, në vitin 1966. Musine Kokalari i kalon vitet e para të dënimit në burgun e ri të Tiranës, apo në burgun e punëtorisë qendrore të artizanatit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, një zonë që gjendej aty ku sot është tregu industrial i Tiranës. Përgati 10 vite me radhë, arkivat e Ministrisë së Brendshme nuk kanë ndonjë dokument të njohur për Musine Kokalarin. Ajo shfaqet vetëm në tetor të vitit 1955, kur Sigurimi i Shtetit vendos që ta ndjekë si pas kushteve të kategorisë 2A, që do të thotë se rrjeti agjenturor do të merrej me përparësime Musinen, apo si pas gjuhës zyrtare të kohës, ajo vihej në përpunim aktiv. Qëndrim të keq ka mbajtur dhe mban vazhdimisht gjatë kohës në burg, hedh parulla të vazhdueshme kundër pushtetit, njëkohësisht edhe për mos realizimin e planit. Kjo qëndron në krye të grave të burgosura që janë dënuar për faje armiqësore dhe i aktivizon ato sa i përket hedhjes së parullave e të tjera aktivitete. Ja dhe informacioni i parë. Është i dhjetorit të vitit 1955. Raporti përpara punonjësit operativ është bërë nga bashkëpunëtorja me pseudonimin Bamja e Pjekur, e cila rëfen se Musineja i ka thënë një të burgosore të qëndroje fort dhe të mos përullet për para këtyre.
por se një vit më pas, dosja e Musineko Kalarit arshivohet. Në dokumentin për katës të sigurimit, thuhet se gjatë një viti ata kishin drejtuar agenturën e tyre në drejtim të saj, si qishte bashkëpuntoria Sorkadhja, Lulja e Zambakut dhe Bamja e Pjekur, por nuk del që ajo të zhvilloj më një aktivitet të theksuar kundër pushtetit ton. Në vitin 1957, Musineko Kalari i ka kërkuar gjykatës lartë ushtarake në Tiranë që të lirohet me kusht. Kërkesa me shkrimdore është hartuar në mënyrën më brillante. Me qenë se aktiviteti im është bërë para zgjedhjeve të 2 vjetorit 1945, gjatë periudës kur partia e kishte lënë veten në gjysmë ilegalitet, dhe roli i saj në front nuk ishte i hapët, qeverisë nuk i jepej fytyra e vërtet që ishte komuniste dhe direktivat e komitetit qendror ndaj partisë për mos tolerimin e krijimit të partive të tjera borgjeze nuk ishin shpallur zyrtarisht. Besoj se kërkesa ime do të merret parasysh. Shpresoj se kjo çështje do të shihet jo nën influencën e anshmërisë ideologjike, as nën pretekstin e ujkut me qingjin, po nën prizmin e gjykimit që ushtron ligji për vërmtarinë kryer në kohë e kondita të ndryshme. Ndërsa ky është dokumenti me anë të cilit, kryetari i gjykatës së lartë, Arani Çela, i kërkon sigurimit të shtetit një biografi ku të sqarohej nëse me punën e kryer ka dhënë apo jo shenja pendimi për krimin që ka kryer. Në përgjigjen e vetë, sigurimi i shtetit është negativ. E përmendura në lëndë gjatë vuajtjes së dënimit nuk ka mbajtur qëndrim të mirë. Në mënyrë shumë të hollë e të rafinuar ka zhvilluar agitacione propagandë kundër pushtetit popullor. Ja dhe vendimi i refuzimit që është i formës së prerë. 4 vite më vonë, Musineko Kalari e përfundon dënimin. Ja dhe dokumenti i Ministrisë së Brendshme që lajmëron lirimin nga burgu të Musineko Kalarit në datën 8 tetor 1961, shoqëruar edhe me një biografi negative që rikujton bashkëpunimin me Ballin Kombëtar dhe grupet armiqësore të opozitës. Por se komunistët nuk e donin Musineko Kalarin të lirë rrugëve të Tiranës dhe për këtë i kishin marrë masat duke u kujdesur që ta internonin për para se të dilte nga burgu. Ja dhe vendimi i Komisionit të Internim Dobimit i marrë më 30 gusht 1961, disa javë për para se Musineja të fiton të lirin. Si pas vendimit, Musineja internohej në kurbnesh të rëshenit për 5 vjet të plota. Për fund, kanë hedhur firmat gjysma e kasapëve të diktaturës. Në vitin 1966, Musineko Kalari e përfundon edhe internimin në Rëshen, ku për 5 vite të plota detyrohet të përmbush punë të rënda në ndërtim. Dëshmohet se ajo ka shkuar në Tiranë, por aty nuk ka gjetur mbështetje e ndihmë nga askush, as nga njerëzit e një gjaku, duke u detyruar të kthehej sërish në Rëshen. Pas kthimit të rishtas në Rëshen, dokumentet e sigurimit të shtetit vërtetojnë një gjurmim epik ndaj Musineko Kalarit. Sikur të ishte armikja numër 1 e regjimit Enver Hoxhës, ndjekja dhe raportet e përditshme të bashkëpunëtorëve, si dhe detyrat që u lën atyre përgjegjësit, ngjajnë me një investim gigantesk deri në kufijtë të çmendurisë. Kështu në qershor 1968, bashkëpunëtoria e sigurimit me pseudonimin Një Zambuka, rëfen se si Musineja gjithkohën e lirë lexonte e studionte në shtëpinë e saj, se është abonuar në të gjitha organet e shtypit e të tjera, se kur është në dhomë vetëm flet me vete duke u paraqitur si skizofrene e të tjera. Por interesin e Musines për libra dhe shtypin e konfirmon edhe bashkëpunëtoria Shkëndija. Madje ajo merr dhe udhëzime se si duhet ta provokonte Musinen për realizimin e normës së punës apo për shkrimtarët e huaj. Ja dhe çmënduria e radhës. Ky është një shënim operativ i sigurimit që përmban dëshminë e një magazinieri të ushtrisë
që deponon. Pam mu si ne kokalarin të shkonte te ura uzinës dhe kur ne po ktheheshim, kjo bëri një lëvizje të një kopse të paltos. Mua më bëri përshtypje kjo për faktin se edhe para disa ditësh, kur po vinte një ushtar që kishte në shpinë disa çarçaf e material të tjera, mu si ne kokalari edhe ato ditë lëvizi kopsën e paltos. Në vijim të së njëjtës çmenduri, dokumentohet edhe dëshmia e bashkëpunëtorit piktori, i cili edhe ai dëshmon se ka parë musinën të shëtis pranë një reparti ushtarak. Interesante janë edhe detyrat që lë punëtori operativ. Ai urdhëron bashkëpunëtorin që të hapë sytë nëse musineja i afrohet sërish repartit ushtarak dhe nëse mban shënime apo skica. Por çmenduria nuk ka fund. Në vitin 1975, bashkëpunëtori medikamenti dëshmon se musineja ka folur se në Jugoslavi jetohet më mirë. Në vitin 1978, bashkëpunëtoria Besa dëshmon se musineja i ka thënë se populli nuk ka buk të haj. Në të njëjtin vit, bashkëpunëtori Mali dëshmon se musineja kishte grisur fletën e votimit, ndërsa bashkëpunëtoria e vjetër, Shkëndija, dëshmon se musineja ka thënë se në Shqipëri mirë jeton vetëm 1/4 e vendit. Në vitin 1978, sigurimi i shtetit vendos që Musine Kokalari të survejohej me sistemin e avancuar 2A dhe mëtej harton edhe një plan masash për ndjekjen e saj. Interesant është fakti se Musine Kokalari është ndjekur nga sigurimi i shtetit intensivisht deri në vitin e fundit të jetës së saj, edhe pse dihej nga të gjithë se në këtë periudhë ajo ishte e sëmurë dhe nuk dilte fare nga banesa. Në vitet 1967 dhe 1968, për Musine Kokalarin është interesuar përmes ambasadës franceze në Tiranë, dega e Amnesty International e Norvegjisë. Në letër shkruhej: Zonjusha Musine Kokalari, shkrimtare dhe politikane. Ajo është themeluesja një grupi social-demokrat para dhe gjatë luftës së dytë botërore. Ajo u arrestua në janar të 1944 dhe u dënua me 20 vjet burg. Besohet se ajo ndodhet në burgun e Peshkopis. Ne do dëshironim të dinim ku ndodhen ata dhe kujt personave ti drejtohemi për t'i ndihmuar. Sigurimi i shtetit është marrë gjatë me këtë problem, madje është alarmuar, duke lënë porosi që të njoftohet Ministria Jashtme se Musineja është e lirë. Por askush nuk di që pas kësaj të ketë ndodhur ndonjë çudi. E vetmuar dhe e sëmur, Musine Kokalari e mbylli me këtë jetë në qytetin e Rrëshenit më 13 gusht të vitit 1983. Siç ndodhte të rëndom me të quajturit armiq të popullit, askush nuk guxoi që t'i shkonte në varrim. Historia e Musine Kokalarit është padyshim një nga historitë më domethënse të intelektualëve që mendonin ndryshe gjatë komunizmit shqiptar. Por sa humbën shqiptarët nga reprezalia që komunistët ndërmorën ndaj mendimit ndryshe? Duhet pranuar se duke përmbysur dhe shkatëruar të gjitha vlerat e elitës historike të shoqërisë shqiptare, duke realizuar ndarjen e madhe me anë të ligjërimit të diktaturës së shumicës mbi pakicën dhe duke mbajtur vendin për 45 vite të izoluar edhe pse në dyert e Europës, komunistët shqiptar patën kohën e duhur që të infektonin deri në gen apo më keq akoma, të modifikonin mendësinë e mëtejme të një shoqërie të tërë. Një sëmundje që ardhur në ditët e sotme reflektohet sidomos në mosushtrimin pothuaj kategorik të së drejtës për të protestuar dhe kërkuar me forcë të drejtat më elementare, njerëzore e shoqërore. Pra, kjo vjen të ndodhë edhe për shkakun sepse për 45 vite me radhë, komunistët na kanë ngulitur deri në thellësi një padrejtësi sipas së cilës të zgjedhurit, pushtetarët apo udhëheqësit kanë gjithmonë të drejtë.
Komandanti Edhvalle me fshatarët.